E di ky, e di ky. Për kanë ke bo? Për mu, për edhe për dikën. Për mu edhe për Kevinin, për Onën, për Gjenetën. Katër veta në pozicion. Gjeneta han pak e sa, i bie. Ja, kujdes, po më gjun në bo me ata me që kemë. Qore, qore, veç kqyre u kthy këtu Kingut një alshu. Edhe për login aty është ta qitë, mos e po marra. Bota me po. Po, po, edhe për Bota me login? po, sa i pashëm që jam. Edhe për bota, login këtu është kit bota. ta qitë. Ja, që vjen Për login. nati për sandviçin. Që shi vjen nati për Për login, sandviçin. po ta Ma të famshëm në sheher. Kudo. Shumë na. Kur dal prej këtuhi, kur dal prej këtuhi, kom ja u bo, tani jo, këtë ekipes. Da. Se veç inatxhi bojnë kështu, veç inatxhi. Veç dëshmona bojnë kështu. Veç dëshmona të bojnë kështu vëllai i madh. E unë vëllai i madh sa do të marrin këta? Pikqyr. Unë i them, bravo e pas këtë çau. Shumë nervoz, po ke. Pse ju them? Pse e bojnë mirë. Pa zemrën unë e di. Unë e di. Ti mos më ndash, të bëm hurë, unë e di. Po qysh jeti këtu? Jo, lo që kamere ka pas vullneti që të jo këto emisione këni hop. Edhe folni me kamere qatë. Emisionet i bëni jashtë kur kur deli. Po kur një njerëz po Bëni punon, filma jashtë kur as deli. s'ka interesu. Ama unë i kom qasë sandviçat. Okej? Po, na s'po dyshojnë ana punë heq, ato s'po bëma rat. Ani çka është problemi Drenusha? Po, që po Jo, veç problemi, çka mos me kon problemi Po tu këtu? qyre këtë shumë vjen ke. Ëm? Po normal që vjen se vjen me reklamu sandviçin këtu. Me bo reklam. Nësi ka do me qenë e naj farë që si sandwich bari, a qa? Bes më shkon mendja edhe me çel se e du këtë partimesh. Ani veç për login derde. Për logën çfarë sheh kjo, në mos tani ty, çore ku është këtu këtë e palume, nuk më bën si llugë. Faleminderit. Ja, unë e Fali, o, veç faleminderit bre. Po ti më kone mirë.